Letra që Premier Liga ka dërguar në Prishtinë ka krijuar paqartësi lidhur me të drejtat e transmetimit në Kosovë. Kështu ka deklaruar kryetari i Komisionit të Pavarur për Media, Jeton Mehmeti, para Komisionit Parlamentar për Media që zgjati 2 orë. Kemi ardhur në konstatim se për të pasur të drejtën për të transmetuar ligën angleze, pra Premier Liga në Kosovë, një operator i licencuar nga KPM duhet të ketë një autorizim me njërin prej 2 kompanive të cilat i kanë të drejtat për Kosovën, që janë Digital ose Arena. Operatorve që kanë marrëveshje me Arenën u është kërkuar që të risjellin edhe njëherë autorizimet me specifikat e kërkuara. Shkresa e fundit, me thonë të drejtë që nga ka orë, nga ka hek disa ditema, nga se aty përmendet jo ma njërë uficite, por njërë shumë të qartë se Premier Liga nuk e ka autorizuar Arenën për të lejuar të moshën distribuimin e ndeshjeve të Premier Liga. Kryetari i Komisionit për Medje, Valon Ramadani, u tha antarve të KPM se pret veprim nga ta për këtë situatë. Për neve shumë rëndësi me po cilët dhe tjetë veprimi i juaj si KPM për bodh këti mashtrimi që ka bo këtë rast në raport me neve artëmëshëm. Askjo mbledhje nuk kaloi pa zënka ndërmjet deputetëve të pozitës dhe atyre të opozitës. Institucionet të cilat i referohen Kosovës, jo e ti mos përpalivje. Ti mos edhe mos në tërhyjt, se unë e përpalivje. Deputeti Mozoqi, a ka mëllësi me përpunë të pjollën? Agen, deputeti Mozoqi. Nuk jenë, po unë edhe të skim në vojë më muatë, mos dërhymi. Komisioni të martën do të mbajmë mbledhjen e radhës ku pritet të shurtohet.